A je tu e kuptu sa dhimbje po u shkakton viktimave, a nuk po nihesh keq? Dhimbje? Nuk më intereson dhimbja e tyne. Keqardhja është dobësi, dhe dobësitë nuk kanë vend në ekuacionet e mia. Mu më intereson veç vetja. A e din që kjo që po bën, mundet me çu në burg përjetësisht? Ligji është për njerëzit e dobët, e unë jam mbi ligjin. I njoh pushtetarët e mëdhenj. Sistemi është lojë, e unë i kum ble lojtarët. Mirëpo kur të vdesësh, emri yt ka m'u majt mend për të keq. A nuk shqetëson kjo? Njerëzit harrojnë gjithçka, përveç emrave që i urrejnë. Edhe urrejtja është pavdekësi. Unë po e shijoj jetën tem tash, ata që lehin sot, nëse ishin kon n'vend temin, njëjtë kishin vepru. Thjesht nuk e pranojnë. A nuk tutesh që të dënon Zoti? Veç një jetë e kemi, pse dona me u tut kur i kom krejt? Lej këto pralla. Kështu është kur njeriu jeton pa Zot, pa moral dhe pa kuptim. Do keqbërës ngriten nalt që kur të rrëzohen mos me u ngrit mo. Mbi 3 milion dokumente dëshmojnë për krimet e tij dhe nuk është e tëra. A thua çka ka me zbulu dita kur do jipet llogaria, ku çdo gjë ka me dalë në shesh.